qa bënd jo, motra? Qa mi ka bërë atë kokë si gjë leftot, moj, të ngërt motja? Po janë talento, për sy të ballit, janë talento, vla. Vete Agron Laka prezanton Al Pazari. Qa është Agron Laka? Po mosh me qeqi stopulli, no, aman keqe, no. Më pështetje, za e zëtri, më përpoj është Jakub Ngallini. Për ne, a zëti, zërza shtatë, kam një sekret për ju sëtë. Pa, më së thejë ju, sëtë është faqe fundit e Ajtë Pazar. Qafua, qafua, olla, dale që këtu, ku vete që më derti, ku vete, që qau bëktu, hanë? Këto s'kenë, për ti kush e? Unë jam Montana, vla. Për tana? Jakub Kallini, se the e njëherë... Montana. Pëtana. Do t'a hefë në sheshën këtë, do t'a mbjus fare. O vla, do ikë se po prezentoj, si që bojë u thoshtë ato me thëmë vlaj. O zëti pëtana. Do e pitë të drevë për 7 me nëntori, më dekë që në gjithë, hëlla. Ka më rrëdha për prezentu, për nejtë dolla. Dite prezentoshti? Po. Po me atë kokë që keti si kules makarona, shku do prezentoshti, apo si do balit e. Kudo prezentu? Dhe lele se do të aprovoj quni, ik njësu dhe nje, njësu dhe nje. Hajt, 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 aprovoj dhe nje, prezentu dhe nje, hajt. Dale, stopo, qa mjec në ashtu, s'ka balt aty ore. Zë e zëtri, Jakub Ngalliko, a zëti, zë zërshton. Zë zboni. Ore, më duket mua po kur flet kjo kafshon gjuno, vla, e? Ore, vla, po shtrio fjallu, shtrio fjallu, ore. O, ti, pëtana, pëse përtet? Në zë. Pëse përtas? Pëse përtet? Përtas e Anna Vlora! Vlora! Jam nga Vlora, ke shuna jenë Vlorti? Jo, s'kam shenë, pa e kam pa në televizor. Qa, fjore. E ke panë, ke unë bu shdoj gjë, vla. A dit, më thuaj në një gjë për Vlorën. Më thuaj në një gjë ti për Vlorën. Qa dit ti për Vlorën? Pa shenë, Ismaili, Semali dhe shakët e ti ngritën flamurin Vlorë në fiti i mjena si asma. Qafua, qafua, ja. Jo po era gjinua na figu, la, qafua, qafua. Ato janë, jo shko e porzo, la, jemi në 2020, no, qa po thua, re? Me e sejën. Do vishë në Vlorë të shkosh, bot me e syu, la. Vipa, s'kam pasaport geometrike. S'ke pasaport geometrike? Ja, s'kam. Po pse e këshu do me thë si kusht të vinë kore ndimir, la, se kuptoj. Po mirë, mi gjithë e si, do vish me vla në Vlorë, ku do që të vesh në Vlorë, do në diskotek që të tundesh, këshu vla të shkundesh, thuaj vetën pasuordi Montana. Montana, thuaj, këtë gjitha, o bësh qef, o vla, qa thua? Pëtana. Për ne. Unë jam, më thë shatë dush, pa, përzika ose që theje, se unë jam i vetëmi agent që prezento një reality show. Qa vindani, se kod bëjsi prezentu shumë, qa vindani? I vete agent që prezentoj një show must go on. Po miro, qa vindse më krashë, hë? Ta shkin tje, re, ve, njës, zjoka. Tjore, lakrame me këtalesht jo. Hë? Me këtalesht, o karajgjot. E thashin si kesa ti. Hë? Ta thëm prap. Ta shkin tje, re. Mi fa sol la si si sa. Jo, o ti po tani, jo. Ta shkin tje. Re, nisë, zjonka. Letë vinë të atë tre, vla, ajë diki. Për ne, për ne.